Kryetari i Partisë Drejtësi dhe Unitet që mbështet çështjen Çame, Shpëtimi Drizi, lajmëroi krijimin e Këshillit Kombëtar të Diasporës që do të merret me problemet e shqiptarëve jashtë rrojeve kombëtare. Zoti Drizi e tha këtë përballë medias, ku dhe bëri të njohur disa nga detajet e vizitës së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tha se ideja për krijimin e Këshillit Kombëtar të Diasporës lindi gjatë takimeve me shqiptarë që jetojnë jashtë kufive të vendit. Për gjithë këto probleme ne mendojmë që duhet adresohet një institucion shumë i rëndësishëm. Propozimi jonë i parë ka qenë Ministri e Migracionit. Por në kushtet që ndodhen ne kemi pasur një takim me kryeministin dhe kemi rënë dakord që të ketë një komitet kombëtar për diasporën dhe migracionin dhe ne jemi angazhuar me grup pune për të bërë gati ligjin për katës, vendimin e qeverisë, strukturën organizative dhe job description apo drejtimet e fushës habilitarisë të këtij institucioni. Për këtë arsye ne propozuam që bëjmë një kongres panshqiptar ku të gjithë këto organizma jo shtetëror, të mlidhen dhe të bëjnë një rezolutë, të nxjerrin një analizë saktë të çfarë çështja kombëtare shqiptare sot. I pyetur mbi krizën politike në vend dhe qëndrimin e tij rreth largimeve të disa deputetëve nga majoranca por dhe nga opozita, kryetari i PD-s tha se partia e tij ka qëndrim konstant dhe nuk ndikohet nga deputet apo parti politike. Ne kemi bërë qartë që në fillim që vektori kryesor i jonë është mbështetja deri më sot e kemi dhënë nga jashtë qeverisë për të gjitha ato ligje që ne mendojmë që i bëjnë një stabilitetit të vendit dhe sigurisht procesave integruese. Ne kemi qenë detyrim moral dhe brenda programit ton që të mbështesim majorancën. Sigurisht që kemi ruajtur qendrimet tona të pavarura, kemi qenë kategorisht kundër marrëveshjes ujërave, jemi kategorisht kundër regjistrimit popullsisë mbi baza etnike dhe fetare, apo do mbajmë qendrimet tona konform me programet të cilët ne kemi. Sigurisht, Komiteti Kombëtar i Diasporës, çështja Çame dhe elementet tjerë që unë përmenda më poshtë, janë elementi pragmatizmit tonë politikë.